kemi edhe përgjigje shumë të mirë tashmë nga vetë institucionet e drejtësisë, që janë ato që materializojnë në fund ditës atë që policia e shtetit bën për ditë. Okej, okay, mirë, do kalojmë në publicitet. I ka bërë policia e shtetit gjithmonë këtë lloj pune, thjesht duke u përmirësuar organet e drejtësisë kemi më shumë rezultate sot. Ok, vetëm se her pas here kemi dëgjuar edhe që në policinë e shtetit në fakt kanë qenë në zinxhirin e policisë së shtetit kanë qenë elementë të cilët kanë qenë të lidhur me krimin organizuar, kanë bashkëpunuar me krimin organizuar, kanë dekonspiruar në favor të krimit organizuar. Mëkati i madh dhe nuk dua marr vëmendje se do shkem publicitet. Mëkati i madh është mohosh që mund të ketë element brenda policisë së shtetit që nuk mohosh që kanë tradhtuar policinë e shtetit. Patjetër që do ketë. Rëndësishme është si reagon ndaj fenomenit. Po pra. Dhe po reagohet me forcë ndaj gjithë tyre që mund ta kenë tradhtuar punën e atyre mira policëve të ndershëm që për ditë rrezikojnë kokën për gjithë ne. Dhe kjo është shumë e rëndësishme për ne. Është shumë e rëndësishme si reagon ndaj fenomenit dhe si në vimësi i jepet besim atyre që meritojnë. Meqë jemi te kjo se ndërkohë më erdhi një mesazh në Facebook dhe më thotë meqë e ke zëvendës ministrin aty, pyet e pak të lutem, sepse ka lidhje me këtë që po flasim, më ndoshta pastaj do zgjerohemi më shumë. Pyet e pak zëvendës ministrin, 26 drejtorë që i ka djegur vetingu tani në dhjetor, më thotë. Pse e kanë pezulluar vetingun? Nuk është vërtet fare kjo. Nëse ka një merit kjo qeveri, është fiks kjo që i ka hapur rrugën drejtësisë që të bëjë punën e vet. Dhe ka vënë një theks shumë të madh dhe po flasim për krimin në përgjithësi apo për krimin organizuar në veçantë nëse doni, që ideja është po i vëmë theks luftës ndaj krimit, kemi një organ drejtësie që mund të fund na përgjigje. Dhe nëse kemi organ drejtësie që mund të fund na përgjigje dhe nuk ndodh, sepse duhet të shihni edhe statistikat e viteve të kaluara, ne jetojmë me numra dhe shohim ku ishim, ku jemi, ku do shkojmë. Po sa punar sa vite përpara, sa 10 vjet jeni juve. Po 10 vjet. Po krahasoni me veten apo krahasoni me shiko, kemi hequr pjesën që krahasojmë me atë që ishte përpara 10 vjetësh. Se realisht, nëse krahasojmë me përpara 10 vjetësh, jemi vite dritë larg. Po krahasojmë gjithmonë me veten, po mundohemi të përmirësojmë vit pas viti. Dhe po shohim që fokusi i shtuar edhe te kjo pjesë e luftës ndaj krimit të organizuar, edhe sot që flasim, edhe në muajt e fundit që flasim, po jep rezultate. Pse po jep rezultate? Sa edhe një sistem drejtësie i ndërtuar me vullnetin e kësaj qeverie, dhe unë falë Zotit, kam qenë edhe një nga 100 njerëzit që janë marrë me reformë drejtësi edhe në një pozitë tjetër, pa qenë të ministria brendshme, duke punuar për një organizatë ndërkombëtare dhe e kam parë gjithë procesin si ka filluar. E kam parë si ka filluar ideja e sistemimit të organeve të drejtësisë, e kam parë çfarë u propozua, qoftë nga ndërkombëtarët në momentin e parë, kjo u them një kuriozitet që pak njerëz e din, në momentin e parë BE-ja ka ardhur me një dokument 15 faqe, si duhet të reformoj sistemi drejtësisë. Dhe ishte një regullim, shumë i vlefshëm. Nuk ishte kur kaq thellë. Ishte vullneti, kësaj qeverie. Dhe ky diskutim ka filluar që në 2004-2005, inicuar fillimisht, ka filluar në 2007-2008 të diskutojë seriozisht kur edhe përse atë propozoi ndryshime dhe u materializua vetëm në 2016. Dhe po them, ideja është vëmë në dispozicion të drejtësisë gjithë burimet shtetërore, i vëmë shumë theks luftës ndaj krimit të organizuar dhe më në fund edhe ky sistemi i ri drejtësisë, sado i brisht mund të duket për momentin, se po flasim për një krijesë 6-7 vjeçare, jo më tepër, më pak se 6 vjeçare, po jep rezultatet e veta. Ndërkohë, me që jemi të pandëshkueshmëria dhe natyrisht besoj që duhet jetë edhe në radhët e policisë kjo që ka rënë ky lloj miti. Më the pak më parë që ke shifra për vetingun, 30 sekonda për shifrat për vetingun, sepse dua të dal tek perceptime të opinionit publik në lidhje me krimin organizuar dhe politikën dhe ekonominë në vendin tonë. Shiko, procesi vetingun në polici ishte ndërmarrje për mua e domosdoshme. Me idenë kryesore që ndërsa vetojmë organet drejtësisë, duhet patjetër që një polici e vetuar të shërbejë drejtësisë. Dhe ligji i miratuar në 2018 pati rezultatet e para, se gjithë harrojnë, po një 2% i gjithë trupës policore dhe dërheqen në momentin që ligji i rinë fuqi. Flasim për 180 veta. Dhe vazhdoi me çfarë bëjnë tani ata 180 veta? Nuk janë. Nuk janë polici, dakord, po çfarë bëjnë? Tashi, nuk janë më në sistem. Ligji parashikonte që japin dërheqen dhe mund të largohen. Qartë. Pa pasur në konsekuencë tjetër, përveç sepse duke mos pranuar dërzonin deklaratat, nuk kishte asesi kontrolloje. Por, po themi, një 2% i trupës u largua që në moment e parë. Gjatë vështirësive që patëm për krijimin organeve të reja që duhet ta vetonin,
duhet kanë kaluar diku ke 70 dosje ku më shumë se 10% prej tyre o janë shkarkuar o kanë ndërreqen në momentin e fundit dhe prap janë larguar. Dhe tashi kemi një proces që menaxhohet nga agjencia mbikëqyrjes policore që po vazhdon punën e saj dhe duhet të jenë diku 80 e ca dosje në shqyrtim, nga cilat 30 e pak pra gjysma janë në përfundim tyre sepse kanë një afat 120 ditor për të paraqitur rezultat.